Krerët e agjencive kundër grupeve kriminale janë bërë bashkë në Tiranë, me pjesëmarrje nga vendet e Bashkimit Evropian, nga Rusia e të tjerë. U theksua domosdoshmëria e shkëmbimit të informacionit për zbulimin e trafiqeve. Shefi i policisë kriminale Neritan Nalbati në fjalën e tij u shpreh se fal këtij bashkëpunimi në Shqipëri është arritur të kapet një sasi e lartë të droge. Mjafton të përmendim se gjatë vitit 2021 dhe 2022 janë sekuestruar rreth 9.4 ton droga të ndryshme. Por çështja e drogës nuk është dhe nuk mund të jetë vetëm çështje individuale e shteteve. Problemi i drogës ka qenë dhe do të mbetet problem global. Sfidë tashmë mbetet të zbulimi i bisedave mes trafikantëve përmes aplikacioneve të enkriptuara, e rasti më i njohur, së punmi ka qenë zbulimi mesazheve në Sky, që u pasua me arrestime të shumta. E rëndësishme është investimet në teknologji, sidomos në çkodimin e platformave të enkriptuara të grupeve kriminale, apo të përdorimit të komunikimeve kompjuterike. Të ftuarit e i përshëndeti përmes një komunikimi online edhe ambasadori Komisionit kundër narkotikëve në OKB. Sekretaria OKB-s përshëndeti zhvillimin e këtij samiti në Tiranë. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes.